Zëdhënësi i Departamentit Amerikan të Shtetit Ned Price bëri thirrje për respektimin e rezultatit të zgjedhjeve të 25 prillit në Shqipëri. Në një koment në Twitter të mërkurën ai tha se respekti për rezultatet e zgjedhjeve legjitime forcon demokracinë shqiptare. Duke uruar popullin e Shqipërisë për zgjedhjet, zëdhënësi tha se SBA presin të vazhdojnë partneritetin e ngushtë me kryeministrin Edi Rama dhe vlerësojnë fushatën e fortë që bëri opozita. Shëba uron popullin e Shqipëris për zjedjet e fundit. Do të vazhdojmë partneritetin ton të ngusht me Kryeministrin Rama dhe vlerësojmë fushatën e fort të opozitës. Respektimi e rezultatit të zjedjeve legjitime forcon demokracinë e Shqipëris. Postimi i prajës u shpërnda edhe nga ambasadorja Shëbaas në Shqipëri i Urikime, cila gjithashtu përgëzoj e diramën dhe partinë socialiste për fitoren dhe kryetarin e partiz demokratike Lulzim Basha për fushatën e fort. Ambasadori Akim shkroi se duke një rezultatet e këtyre zgjedhjeve dhe duke bashkëpunuar me njëri-tjetrin, liderët politik do të tregojnë se janë duke vepruar të përgjithshëm për të mirën e shqiptarëve. SBH shtret Kim për tashmë që të forcohen më tej marrëdhëniet mes dy shteteve për demokracinë, mbrojtjen dhe biznesin. Ndërkohë edhe kryesuesja e si presidencës së OSBE-s, ministrja e jashtës suedese An Lind ka përgëzuarit Tiranën për fitoren e zgjedhjeve të 25 prillit në Shqipëri. Urimet e mija më të ngrota e diramës mbi rezultatet e zjedheve parlamentare në Shqipëri, në pritje të bashkëpunimi ton të ngusht të vazhdueshëm në OSOBE e shkruan linë. Ditën e martë për fajsu i lartë i bashkimit e Europian Jose Porel dhe komisioneri për zjerimin Oliver Varhej u bëndhiri e forcave politike në Shqipëri të pranojnë rezultatin e zjedheve. Borell dhe Varhej bën gjithashtu thirje që çdo pa rregullsi të raportohet te Komisioni Qendror i Zgjedhjeve dhe autoritetet kompetente dhe që rastet përfshir pretendimet për blerje vote të hetohen